أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله Të gjitha falëndërimet dhe lavdat ati takojnë Allahut fuqi plot, salavat dhe selame panda i dërgojmë më të dashurit tonë Muhammedit sallallahu aleyhi wasallam. Kemi respekt të madhë për familjen ti të pastërt, për shok të ti të ndërshëm, Allahut qoft i knaqur me gjithë ata. Miqtë të nderuar, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Me lejnë Allahut po takohemi me një emision të ri në kuadër të udhëtimit tonë duke u shoqëru me kaptinën Nahal, kaptinën e Bletës, ndryshe quhet kaptina e dhuntive, prandaj edhe këtë projekt dhe këtë cikël të emisioneve e kemi titullu kaptina e dhuntive. Në këtë takim sot do të flasim për dhuntin që Allahu te barekuhu teala i ka bën njeriut në veçanti dhe krijesave tjera në përgjithësi për bagëtit si dhunti, kafshët si dhunti. Allahu te barekuhu teala ka përmend në kaptinën Nahal, po edhe në surët tjera, se krijimi i kafshëve në përgjithësi, si dhe krijimi i bagëtive në veçanti, është bë në të mirë të njeriut dhe jo vetëm, dhe është një prej dhuntive dhe begative shumë të çmueshme që Allahu te barekuhu teala i dhuroi krijesave të tij. Andaj, sikur shumë herë gjatë këtyre emisioneve tona, nga emisionet e kaluara, kemi potencuar, kemi theksu fuqishëm se dhuntit dhe begatit e Allahut janë të panumërta. Ne nuk kemi mundësi dot të ndalemi dhe ti numrojmë një nga një dhe ti adresojmë dhuntit dhe begatit e Allahut nga se janë të panumërta. Madje, ne po e them me bindje të plot, ne të gjithë pa përjashtim, gjatë të rjetës tonë shërbehemi dhe i kemi në disponim shumë begati e dhunti që madje edhe nuk kemi fare ndjesin për to. Ne shërbemi dhe knaqemi me to, po as që e kemi idenë dhe as që kemi ndjesin për ato dhunti që ne knaqemi dhe shërbehemi me to. Prandaj, në mesin e këtyre begative dhe këti numrit madhë të dhuntive që Allahu neve na begatoj dhe që janë në shërbimin tonë, po dyshim është edhe dhuntia e cila ka të bëjë me dhuntin e bagëtive, që rëndësia dhe dobija e bagëtive dhe kafshëve në përgjithësi për jetën e njeriut është shumë më rëndësi. Allahu i lartësuar në fillimin e kaptinës Nahal, pasi që përmend krijimin e qeve dhe të tokës, më pas përmend si dhunti krijimin e njeriut, në vazhdim, Allahu i lartësuar si gjërat të domosdoshme për jetën e njeriut dhe si gjërat të nevojshme, jashtëzakonisht shumë për jetën e njeriut, përmend edhe bagëtit, rëndësin dhe dobin e tyre. Prandaj, në ajetin 5, 6 dhe 7 të kaptinës Nahal, Allahu Gjelle Gjelaluhu thot, po e lexoj ajetin. وَالْأَنْعَامَ خَلَقَهَا لَكُمْ فِيهَا دِفْءٌ وَمَنَافِعُ وَمِنْهَا تَأْكُلُونَ وَلَكُمْ فِيهَا جَمَالٌ حِينَ تُرِيحُونَ وَحِينَ تَسْرَحُونَ وَتَحْمِلُ أَثْقَالَكُمْ إِلَى بَلَدٍ لَمْ تَكُونُوا بَالِغِيهِ إِلَّا بِشِقِّ الْأَنْفُسِ إِنَّ رَبَّكُمْ لَرَؤُوفٌ رَحِيمٌ الله ذو الجلال ثت ذا اي الله كرياي بور يو كافشت شتبياكه ju siguroni prej tëre ngrohtësi, përfitimet e tjera të ndryshme, ushqim, gjeni bukurinë e to kur i qoni në mbrëmje në shtëpi dhe kur i nxjerrni në mëngjes për në kullota. Ato ju mbartin barërat për në shumë vende ku ndryshe nuk do të ishit në gjendje të arinit pa mundimet të mëdha nga ana e juaj. Këto tri ajete, në fillimin e kaptinës Nahal, Allahu të baraka wa taala, na vedisan për dobin
dhe rëndësin e madhe që kanë bagëtit për jetën tonë. Fillimisht Allahu Dhul Gjelal thot, wal an'ama khalaqaha lakum, Allahu për ju krijoi kafshët. E kemi përmend edhe në emisionet e kaluara, është interesante se Allahu Dhul Gjelal të gjitha ajetet në kaptinën e bletës, të cilat përmbajnë dhunti dhe begati për ne, Allahu tërkohën thekson se për ju i krijuam, për njerëzun, për të mirën e njerëzit, që të jenë në shërbim të njerëzit. Edhe ajeti 5 thot, dhe Allahu krijoi kafshët për ju njerëzit. Fiha dif'un, thot njeriu, prej kafshëve siguron ngrohtësinë. Fjala vije, ne prej lëkurës së kafshëve, ne edhe ngrohemi në kuptimin e asaj që tekstili, gjërat të cilat veshëmbathjet e ndryshme që ne i përdorim i gjatë jetës tonë, i sigurojmë prej kafshëve, respektivisht prej lëkurës apo prej qimeve të tyre, po ashtu në të kaluarën janë përdor edhe janë ndërtu tenda prej lëkurës së kafshëve, ku njerëzit janë mbrojtur prej të ftohtit dhe kanë siguru ambiente për të jetuar. Pastaj Allahu Dhul Gjelal thot, o menafiu, dhe ju prej kafshve keni përfitime të ndryshme, duke fillu nga konsumimi i mishit, i qumshtit, produktet e qumshtit, e shumë, shumë, shumë gjërat e tjera që besoj që nuk janë të njohura, nuk janë të pa njohura për ne, përfitimet që ne i kemi prej botës se kafshve, në këtë rast prej bagtive në veçanti. Pastaj Allahu Dhul Gjelal thot, wa minha ta'kulun, dhe prej tyre ju hani, do të thonë keni ushqime, sikur e përmendëm, wa lakum fiha jamalun hina turihuna wa hina tasrahun, pastaj Allahu thot, dhe ju gjeni bukuri, kënaqeni, ndiheni mirë, edhe në momentin kur ato i nxirrni në kullosa, po edhe në momentin në mbrëmje kur kthehen kafshët, nga se gjatë tërë ditës ato kafshët, ato bakti i kanë mbushur deponitë tyre me ushqim të mjaftueshëm, e më pas ne përfitojmë dhe marim nga produktet e këtyre baktive ushqimin dhe gjërat për cilat na kemi nevoj, e ndonjëherë për ne janë edhe do mos dëshmëri. Pastaj Allahu Dhul Gjelal thot, o tahmilu ethqalekum, prej dobive dhe prej rëndësis që Allahu i krijoi kafshët për ne, është se ne ato i kemi shfrytzu në të kaluarën, ma dje ndashta edhe sot ka popoj të botës, që i shfrytzojnë edhe si mjete transporti, që ato kafshët e transportojnë bara dhe pesha të rënda. Qoftë nëse njerëzit i kanë shfrytzu ato si mjete transporti për mulltu, prej një vendi në një vend, ila beledin, apo qoftë i kanë përdorë si mjete transporti në mungesë të mjeteve transportuese bashkohore, sot që i kemi ne, për t'i bartur ushqimet dhe mallrat e ndryshme, e Allahu thot, ila beledin lam takunu balighihi illa bi shiqqil anfus, i kemi përdor këto kafshë dhe i kemi dhurat prej Allahut, i kemi përdor qoftë ne si mjete transporti për me udhëtu njerëzit në të kaluarën, apo janë përdor kafshët si mjete transporti për bartjen dhe transferimin e mallrave dhe ushqimeve në përvende të ndryshme, në përvende të largëta, në përvende të mundimshme, që Allah thot, në të kundërtën po të mos ishin kafshët si dhunti dhe begati që Allah ka kriju për ju, atër ju kishit me pas shumë sfida dhe telashe, qoftë në udhtimin e juj, qoftë në bartjen e mallrave dhe ushqimeve dhe gjërave të ndryshme. Prandaj Allahu e përfundon thot, inna rabbekum la raufur rahim, Allahu e përfundon këta jetë thot, me të vërtet, Zoti juaj është i butë dhe është i mëshirëshëm me ju për krejt të dhunti dhe begati që Allahu i bëri për të mirën tonë. Prandaj, kur jemi tek dhuntia e bagëtive dhe kafshëve në përgjithësi, në kaptinën Nahl, Allahu kafshët i përmend në kontekstin e dhuntive dhe të begative për njeriun, duke theksu disa prej dobive jashtëzakonisht të rëndësishme që begatit si begati që janë për njeriun, e këto kafshë dhe këto bagti neve na ofrojnë, do të thonë sikur e përmendem tani mos të përsëritem edhe njëherë, kur Allahu te barekuala tregon se ne sigurojmë ngrohjen, përfitojmë ushqimin, i shfrytëzojmë si mjete transporti, si dhe shumë e shumë dobi të tjera që
ne i kemi prej kësaj dhuntie dhe prej këtyre begative që Allahu neve na i dhuroj kafshët dhe bagëtit në veçanti. Një tjetër dhunti brenda dhuntise bagëtive është se Allahu i lartësuar i bëri kafshët që ato tjenë të nënshtruara për njeriun dhe para njeriut. Allahu Dhul Gjilal i bëri që këto kafsh tjenë të nënshtruara dhe tjenë në shërbim të njeriut. Prandaj, Allahu Dhul Gjilal në surën Hajj, ajetin 36, thot, Këdhalika sakharnaha lakum, la'allakum tashkurun. Dhe kështu ne i kemi dhën ato kafshët, i kemi bë që tjenë në shërbim të nevojave tjuaja, o njerës. Pikrisht për këtë qëllim, që të mund të keni arsy më pas që tjeni falëndërues dhe mirënjohës ndaj krijuesit të barekut të Allah. Ne e dim se në mesin e kafshëve ka edhe kafshë të egra. Dhe ka njerëz të cilët edhe ja kanë zanatin edhe disa kafshë të egra edhe i zbutin. Mirë po, kemi një numër tjetër të kafshëve, po e zojmë bagëtit, që Allahu të barë këtë ala i ka bë ato kafsh, po jo vetëm ato, që ato tjenë të nënshtruara për njeriun dhe para njeriut. Dhe vetë ky fakt është dhuntin në vete. Dhe në thotë, ne kemi të bëjmë fillimisht me dhuntin dhe begatin e kafshve në përgjësi dhe baktive që Allahu i fali për njeriun, i krijoj për njeriun. Pastaj, brenda këtyre krijesave, brenda kafshve dhe baktive, kemi dhuntin në vetë vete. Si kur fjala vije, dhuntia që Allahu këto kafsh i bëri që ato të jenë të nënshtruara për njeriun dhe para njeriut, si kur e përmendem ajetin 36 të kapitullit Hajj. Të ndruar vëllezër dhe motra, ju lutem me lejoni të përmendi edhe ajetin 132 dhe 133 të kapitullit Ash-Shu'ara, ku Allahu te baraka ve teala po ashtu në thret që të mendojmë dhe të meditojmë rrëth këti ajeti, ku Allahu të baraka wa ta'ala thot, wa të kulli ledhi emeddekum bima të amelun, emeddekum bi en'amin wa benin, dhe Allahu Dhul Gjelal thot, dhe kështu, jini të vëdishem, o ju njerës, për atë që ju ka furnizu atë shumë, a nuk jeni të vëdishem për mirësin dhe nderin që Allahu Gjalla wa Ala neve njerëzve në bëri, kur aj neve në furnizoj me gjithat mirat, me qëllim që ne, dhe më thonë, Allahu Dhul Gjalal për në thirt, me ndojmë rëthti fakti që ne t'jemi mirë njës, pas të thët, ju ka furnizu me bëllëk, me bagëti dhe fëmi. Thët, a nuk jonë këto dy fakte, elemente që neve duhet të në nëzisin që ne të mendojmë dhe të meditojmë për këto dy begati dëbëllshme dhe dëbëllukshme që Allahu Dhul Gjelal neve në nderoj. Kemi parasysh dhe në thotë nëse ne, disa njerëz mendojnë se, në fakt nështëta kjo është shumë irritu se mirë, po duhet të them, disa njerëz mendojnë se kjo botë ka qenë kështu gjithmonë, kështu si kur jemi ne jetojmë në këtë komoditet me këto kushte, me këto standarde tjetës. Se të mos gjeneratat dhe brezat e ri është mirë, që ma dje sot në kuën tonë është shumë e letë që ne në YouTube apo në adresa tjera të shfletojmë dhe të kthehemi ca vite prapa dhe të shqyqojmë si dhe qëfar ka qenë jetë e njëriut, po e zojmë atëre kur kemi pas munges të veturave, munges të autobusve, munges të trenave, munges të aeroplanave, si ka qenë udhtimi njerëzve, si janë transportu mallrat dhe gjërat e nevojshme, si ka funksionu jeta në atë botë. Prandaj, ajeti 132 dhe pjesërisht ajeti 133 nga kapitina Ash-Shu'ara, Allahu kërkon neve që kërkon nga ne që Allahu të meditojmë dhe të mendojmë seriozisht për këto dy begati dhe këto dy dhunti të mëdha. Thët, ju ka furnizu bolshem me bagëti dhe fëmi. A nuk janë këto dy dhunti dhe dy elemente të jashtë zakonshme që ne duhet të thrasim mendjen tonë, kemi të vëdishëm, mjaftushëm, që të
për ulemi dhe të nështromi kryusit ton, që t'jemi falendërus dhe mirë njës për gjitha këto dhënti, dhe asë njëhere rebelus e kundështar para Allahut dhe për uljes së ti. Prandaj, këto dy ajete i bëjnë me dije njeriut, se si Allahu të barëku atala në vazhdimësi njerëzimin e fornizan me bollok, duke përmend njërë specifike këto dy dhënti, bagëtit dhe fëmit. Kur jemi tek dhëntia e bagëtive, dëshëroj të ndalëm kalimthi dhe mënyrë specifike me disa prej kafshve në mënyrë të veçantë, që të ndalemi që të naritet falenderimi dhe mirënjohja jon edhe më shumë për këto të mira që Zoti na begatoj. Nëse ndalemi dhe e analizojmë dhe mendojmë rreth devës, ne në vendin ton, në këtë pjesë të botës ku ne jetojmë, nuk kultivohet deveja si kafsh. Mirë po, devja është një krijesë shumë interesante, që Allahu të baraka wa taala shumë herë në Kur'an fletë rrëth devës dhe në thret që të ndalemi dhe të mendojmë rrëth krijimit të saj, rrëth specifikave të devës si kafsh, rrëth rolit dhe rëndësisë e saj e kështë më radhë. Prandaj, për devën thuhet se është anija e shkretinës, një kafsh e qëditshme. Prandaj Allahu të baraka wa taala në kapitullin Nahl, në ajetin 5, thot, wal an'ama khalaqaha lakum fiha dif'un wa manafi'u wa minha ta'kulun, thot, dhe ai Allahu krijoi kafsh shtepiake që ju prej tyre siguroni ngrohtësi, përfitime të tjera të ndryshme si dhe ushqim. Ky është ai ajeti i përgjithshëm. Ndërsa në ajetin 71, 72, 73 të kapitullit Yasin, Allahu fuqi plot thot: "Awalam yaraw anna khalaqna lahum mimma 'amilat aydina an'aman fahum laha malikun. Wa dhallalna lahum faminha rakubuhum wa minha ya'kulun." Allahu dhul jalal thot: "A nuk janë pra në dijeni se midis të gjitha gjërave që kanë bërë duart tona, krijimtaria Allahu të barëku tala, ne kemi kriju për ta kafshët shtëpijake, posedues të cilave janë tani." Dhe më thotë, Allahu dhul gjelal, në ka bo neve të jemi pronar dhe në ka pushtet mbi këto kafsh, se i kemi nështru ndaj vullnetit të njerëzve. Dhe thotë, Allahu dhul gjelal, i ka bo që ato t'jenë në shërbim tonin. Prandaj, dhe min hara ku buhum, vë min haja kulun, Allah o thotë, disa për i këtyre kafshve, këta njerëzit i shfitzojnë si mjetë ultimi dhe transporti, dërsa disa të tjera i shfitzojnë që të ushqehen për i tyre dhe nga to. E shumë gjëra dhe dobit e tjera, të cilat janë të shumëta si beneficione, si dobi dhe të rëndësishme për ne dhe për jetën tonë. Pastaj, kur jemi tek devja, si kafsh, Allahu i lartësuar në kapitullin Ghashije, Allahu na thret të mendojmë rreth krijimit të devës. Rreth krijimit të devës. Thotë Allahu dhul gjelal në surën El Ghashije, e fela janë dhurune ilal ibi li kejfe khulikat, wa ila sema i kejfa rufiat, wa ila l'gjibali kejfa nusibat, wa ila l'arudi kejfa sotihat. Allahu fuqi plot, thot, a nuk vështrojnë kur ata të cilët po e mohojnë rinjalljen, se si Allahu e krijoj devën, pastaj, a nuk ndalen ata asë një herë të mendojnë për qelin dhe si Allahu e ngriti atë qelin lartë? A thua, nuk vështrojnë kur ata të cilët po e mohojnë rinjalljen dhe takimin me Allahun, se si Allahu i krijoi malet dhe i vendosi ato fort? Pastaj,
a nuk ndalen ata për asnjë çast mendojnë se si Allahu e krijoi tokën dhe atë tokën e bëri të shtrirë për ne dhe për interesat tona. Në fakt këto katër pyetje të mëdha, secila prej këtyre pyetjeve respektivisht secili prej këtyre ajeteve meriton që t'i qasemi me një emision të veçantë. Mirë po, nuk është tu qëllimi ynë që ne të ndalemi dhe të elaborojmë dhe të sjellim mendime e interpretime të dietarëve dhe shkollarëve tonë të mëdhaj, Allahu i mëshiroft. Qëllimi është që ne të sinjalizojmë dhe të aludojmë në këto katër ajete madhështore që Allahu kërkon nga ne që të ndalemi seriozisht, të vështrojmë, të mendojmë, të meditojmë rreth këtyre katër dhuntive të mëdha që Allahu po kërkon nga ne që të mendojmë rreth tyre. Prandaj edhe krijimi i devës është specifik. Devja me specifikat e saja si kafsh. Ne sot e kemi të lehtë. Absolut nuk është fare e vështirë për ne që të ndalemi dhe të hulumtojmë rreth specifikave të devës, madje sot në kohën tonë moderne, falë Allahut, e kemi mundësinë të shiqojmë emisione dhe dokumentar të ndryshëm që ekspertët e fushave të caktuara na sjellin informata, të cilat informata më pas neve na bëjnë që të mbesim sy hapur e goj hapur në raport me këtë krijesë madhështore të Allahut, me devën që Allahu te bareku ve teala po na thret edhe një herë, po e përsëriti ajetin, Allahu thot, e fela janë dhurune, ilal ibili kejfe khulikat, ishte ajeti 17 i kaptinës gashje, Allahu thot, a thua val, ata nuk ndalen kur dëvështrojnë se si Allahu e krijoi devën. Para me ndoni vëzër dhe motra, Allahu dhul gjelal e ka bë këtë krijes të veçant, Allahu i ka jap mundësin që ajo të pinë një sasi të madhe të ujit dhe në organizmin e saj të ketë deponi, një figurative po e them, të sasis të madhe të ujit e pastaj ajo të mund të qëndroj pa uj, të mund të udhëtoj në për shkretir, në për ato temperaturat larta të shkretirave me dit edhe me javë të tona. Subhanallah, krijes specifike, krijesë madhështore, prandaj jo rastisht Allahu po kërkon nga ne që ne të ndalemi dhe të mendojmë seriozisht rreth krijimit të devës. Pastaj Allahu te bareku ve teala po thot, a nuk po ndaleni të mendoni se si Allahu e ngriti qiellin lart? Dhe kush e mban qiellin? Si qëndron qielli ashtu po bighairi amadin tarawunha, po asnjë shtyllë të vetme? Si ka mundësi? Dhe a nuk është kjo një argument jashtëzakonshëm që ne sahare e ngritim kokën ton lart prej qiellit, të ndalemi, të mendojmë seriozisht, të përulemi me përulje, devotshmëri, respekt para krijuesit ton? Pastaj fakti i krijimit të maleve, të bjeshkëve, të kodra, wa ilal jibali kayfa nusibat, si Allahu i ka ngulit ato, si këto male, këto bjeshkë të mëdha qëndrojnë, cila është dobia e tyre? Pse ato nuk levizin, çka kontribuojnë që toka të jetë stabile, sa është lartësia, Allahu na tregon se bjeshtë dhe malet që ne i shohim të ngulitura në tokë, këtë pjesën e jashtme që ne e shohim, kjo është vetëm 1/3 e trupit të tyre, nëse kështu mund të shprehem. Ndërsa 2/3 e bjeshkëve dhe e maleve që janë të ngulitura në tokë, janë thellë të ngulura në brendinë e tokës. Dhe kjo nuk është, dhe kjo për këtë fakt kështu si është, nuk është e rastësi. Allahu të baraka wa ta'ala asgjë në këtë botë nuk ka kriju me rastësi. Allahu nuk i ka kriju gjërat në njërë të rastëshme. Allahu dhul gjelal nuk i ka kriju këtë gjëra koti. Gjdo gjë e ka funksionin dhe rolin e vetë që ndërlidhet qoftë me krijesën për katëse, në këtë rast me malet dhe bjesht, apo qoftë me rolin ndërlidhës me krijesa tjera, në këtë rast me tokën. Ekspertat e fushës dhe shkencëtarët neve na tregojnë se pikrisht kjo formë e ngulitjes së maleve dhe bjeshkëve në planetin tokë bën që toka të jetë stabile, bën që toka të mos dridhet, të mos të lëviz. Dhe për gjitha këto është kujdesi Allahu i madh te barekatu.
Për gjitha këto dhundi dhe begati është për kujdes për ne, Allahu i madhë të baraka wa ta'ala. Dhe në fund, subhanallah, a imbetet rrug tjetër robit? Vetëm se që robi ti për ullët dhe ti nështrohet me plot bindje zotit e ti fuqis madhris Allahut fuqi plot një gjellë gjelaluhu. Ne këtu dhe të bëjmë një pushim të shkurtër dhe të këthemi me pjesën e mbetur nga emisioni yn, insha Allahu ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Miqtë të nderuar, po vazhdojmë me emisionin ton. Sot jemi duke folur për dhuntin e bagëtive që Allahu të baraka wa taala i begatoj krijesat dhe robrit e ti njerëzit me dhuntin e kafshve në përgjithsi dhe me dhuntin e bagëtive në veçanti. E përmendem në fillim të emisionit që Allahu të baraka wa taala në ajetin e 5 të kapitullit së Bletës, në surën Nahl, Allahu të baraka wa taala neve na potencon këtë begati të madhe. Allahu dhul xhal na flet për dhuntin e krijimit të kafshëve dhe për dhuntin e krijimit të bagëtive, qofshin ato devet, qofshin ato lopët, qofshin ato dhënët, edhe kafshë të tjera shtëpiake, edhe kafshë të tjera në përgjithësi, e që për jetën e njerëzit kanë një rëndësi të madhe. Por jo vetëm për njeriun, por në veçanti për njeriun, por edhe për krijesa të tjera. Pastaj Allahu te baraka ve teala na tregoi se si ne kemi përfitime të ndryshme prej këtyre kafshëve, prej këtyre bagëtive, duke filluar nga ngrohtësia që ne përfitojmë prej tyre, ngrohjen, pastaj duke filluar prej ushqimeve që ne përfitojmë prej tyre, pastaj duke filluar prej aspektit që ne i kemi përdorë edhe si mjet e udhëtimi, edhe si mjet e transporti, e kështu me radhë. Pastaj Allahu te baraka ve teala kërkoi nga ne që të ndalemi të meditojmë rreth krijimit të devës, u ndalëm dhe i përmendëm ato ajetet prej ajetit 17 deri tek ajeti 20 i kapitullit El Ghashia, ku Allahu kërkon nga ne që të ndalemi dhe të meditojmë dhe të mendojmë rreth krijimit të devës, rreth faktit se si Allahu ka ngritur qiellin lart, pastaj se si Allahu i nguli dhe i bëri të ngulitura malet dhe bjesht në tokë, e pastaj se si Allahu e bëri tokën të shtrirë për ne, e kështu me radhë. Tani dua të ndalem edhe pakës të analizojmë dhe të mendojmë rreth një bagëtie dhe një dhuntie tjetër, e që është fjala për botën e lopëve, një dhuratë dhe një dhuntie e madhe që Allahu i ka bë njerëzimit. Ne edhim që një kapitin e Kur'anit quhet kapitina e lopës, suratul Bakara. Një sure tjetër në Kur'an quhet Suratul An'am, kapitina e kafshëve. Do thot Allahu te baraka ve teala ka përmend dhe jo rastësisht disa kapitina të Kur'anit kanë marrë edhe bartin këto emra. Kur jemi tek një lloj tjetër i dhuntive të Allahut që ka të bëjë me kafshët shtëpiake, janë padyshim edhe delet apo dhënt që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam sot ka disa hadithe, ne i kemi zgjedhur dy hadithe të bukura që flasin për këtë dhunti të Allahut të baraka wa taala. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithin të cilin transmeton Imam Buhariu, yushaku an yakuna khairu malil muslimi ghanama. Pejgamberi sa më thot sikur pasuria më e mirë, me duket sikur pasuria më e mirë dhe më e begat e muslimanit në një kohë do të vijë, do të jenë dhënt, do të jenë delet. Ku pastaj thot pejgamberi sa, ai i cili ati të cilët Allahu i dhuron këtë pasuri, i dhuron dhën dhe dele, thot ai me to shkon në male, në bjeshk, thot në të njëjtën kohë përfiton prej tyre dhe në të njëjtën kohë e ruan fenë e tij duke ikur prej trazirave. Yafirru bidinihi min al-fitani. Në thot është interesante kjo hadithi bukur për mba në vete disa elemente më rëndësi, fillimisht dhe më thonë, pejgamberi në mënyrë komplimentare i lavdëron ata të cilët dhe të thot apo preferon që pasuria e tyre tjenë delet dhe dhend si diçka shumë e bereqetshme. Dhe pa dyshim
të gjithat atë cilat meren me blektori, sot kemi shtete moderne të foqeshme, që qytetarët dhe pjestarët e atyre shteteve meren me sektorin e blektoris dhe kanë arrit suksese jashtëzakonisht të mëdha në këtë fush. Gjatë që ne në shoqërinë tonë, ndoshta disa prej brezave dhe gjeneratave të reja, duhet të mendojnë seriosisht se ndonjëherë ndoshta ne po hutohemi dhe edhe po humbim energji jashtëzakonisht shumë, duke u fokusu në bizneset e caktuara në sferën e bizneseve. Dhe duke i ignoru dhe duke i lënë anash disa sferat e biznesit që janë shumë të begatshme dhe shumë të bereqetshme, sikur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në këtë rast thotë, sikur dyshoi që pasuria më e mirë e muslimanit në një kohë vjen një kohë ku do të jenë delet dhe dhënë. Pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e përmend një element tjetër, thotë, përpas që ai në mënyrë të bereqetshme i siguron vetit dhe familjes së tij mirëqenien, thotë, ai ka mundësi edhe kur shkon duke u kujdesur për to në mal dhe në bjeshk, ai ka me rujtë dhe fenë e tij, je firru bi dinihi min al fitani, do thot ai duke u përkujdes, duke u marr me blegturi, ai një herë edhe e ruan dhe kujdeset për fenë e tij duke ikur dhe duke qenë i shpëtuar prej trazirave, prej sprovave, prej fitneve, e kjo tani nuk është tema jon, mirë po vetëm kalim thi po e shpjegoj, sikur pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ka dashur të thotë se ai i cili merret me punë dhe angazhohet, atëherë ai do të jetë i shpëtuar dhe ai nuk mbetet viktimë e mundshme e trazirave që mund të ndodhin në një vend, edhe ai mund të jetë viktimë e atyre trazirave dhe në fund ai e ruan fenë dhe besimin e tij, ngasë nuk bëhet pjesë e trazirave në asnjë rast. Në një hadith tjetër, të cilin transmeton Ibn Majah rahimahullah, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ma ba'atha Allahu nabiyyan illa wara'a al-ghanama, fa qala lahu ashabuhu, wa anta ya Rasulullah? Qala na'am. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, nuk ka dërguar Allahu asnjë pejgamber para meje, vetëm se të gjithë pejgamberët e Allahut kanë qenë çoban të deleve. Janë përkujdesur për dele dhe për dhën, i kanë ruajtur delet dhe dhënt. Sahabët, shokët e pejgamberit, i than, ja Rasulullah, a edhe ti ke qenë qoban i deleve dhe i dhënve, edhe ti e përkujdesur për to? Pejgamberi sa më tha, po, tha, edhe unë tha kam qenë një ko qoban i deleve, ku jam përkujdesur për to në malet dhe bjesht e Mekës, nëse kështu mund të shprehem, hadith është e vërtet e transmeton Ibn Majah. Çfar dua ta them pasi që kemi ardhur në fund të emisionit, dua ta rezumoj dhe ta përmbylli këtë emision, dua të them kështu se Allahu te baraka ve teala në fillimin e kaptinës Nahl na përmend si një prej dhuntive shumë të domosdoshme për jetën e njeriu dhe si dhunti e rëndësishme për jetën e njeriu janë kafshët në përgjithësi dhe bagëtit në veçantë ku Allahu te baraka ve teala më pas na tregon edhe beneficionet dhe të mirat që njeriu përfiton prej këtyre kafshëve dhe pastaj Allahu te baraka ve teala edhe na thret në një aspekt tjetër që ne të ndalemi dhe të mendojmë dhe të vështrojmë se si Allahu krijoi këto kafshë dhe si bëri Allahu me specifika dhe veçoritë veçanta e më pas të gjitha këto prova dhe dëshmi dhe argumente neve do të na shtojnë edhe më shumë dhe do të na rrisin edhe më shumë falënderimin dhe mirënjohjen ton për Allahun dhe për dhuntit dhe begatit që ne i kemi në disponim dhe janë në shërbimin ton. Të ndrua vëllezër dhe motra, në fund nuk na ngelet asgjë tjetër vetëm se çdo herë të jemi të vetëdijshëm, të jemi të kujdesshëm për të mirat dhe begatit që i kemi në disponim dhe në shërbimin ton, asnjëherë të mos na mungoj falënderimi, mirënjohja për Allahun Dhul Gjelal, për të mirat që i gëzojmë, si dhe të mos mungon për ulja dhe nështrimi dhe bindja e plot ndaj krijuesit ton të baraka wa ta'ala, deri në takimin e radhës, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.